sot do të hapim sistemin, do të shkarkojmë listat e votuesve për se cilën prej degve të Partisë Demokratike, të cilat, si që kam thonë, në total janë 75.067 emra. Do përpiqemi që në 5 deg që kanë nga dy komisione, të mund të bëjmë një ndarje afërsisht të barabart të numrit të antarëve që kanë. Kemi përgatit zarfat për se cilin prej komisioneve. Do me thonë, janë 76 zarfa në të cilat do të fusim listat e votimit në 76 komisioneve të votimit. Do t'i mbyllim, do t'i vullosim dhe do t'i firmosim se cili kryetari dhe sekretari komisionit detyrimisht dhe se cili prej kolegve antar dhe përfaqësues kandidat të këtij komisioni firmën mbi këto zarfe tek pjesa që mbyllet. Këto zarfa do të shkojnë bashkë me gjithë materialet e tjera zgjedhore, do shpërndahen nesër dhe do të hapen në praninë të komisionit në momentin që fillon procesi i votimit. Pra do të hapen në orën 8 të ditës së diel. Kryetarët e komisioneve e kanë marrë këtë porosi të prerë që zarfat nuk mund të hapen nga askush. Zarfat do hapen vetëm praninë të komisionit dhe të përdoren në tavolinën e komisionit për procesin e votimit. Shpresoj që të mos ndodhë, por me që ka pas pyetje edhe shqetësime në herë dhe të medjave, edhe të kolegëve antarë, nëse do në rezultoj që një zarf i fletëve të votimit është i dëmtuar, i prishur, i hapur, do të pezullojmë në degën përkatëse procesin, dhe sa i pajisim bashkarisht me setin tjetër të listës votuesve. Nuk besoj të ndodhë, besoj të ketë kaq njerëz delikuent që të mund të bëjnë në i veprim të tilë, brenda komisioneve, por, do më thonë, do fillojmë të procedojmë, jeni të lutur që të mund të qëndrojmë gjatë gjithkohës, edhe për efekt të vullosjes dhe firmosjes të se cilit prej zarfave që të dalin. Nuk jam gjetë të them se sa kohë hanë printimi i, do më thonë, shkarkimi dhe printimi i setit të listave të një dege, ose të një komisioni, por janë 76 tila, sikur dhe nga 5 minuta kohët në hajtë. Do të thotë që është një kohë relativisht e gjatë.